Kam këtu pranë Bestar të Shalën si arbitër që përfaqëson futbollin kosovar, federatën e këtij vendi. Keni qenë pjesë e gjykimeve në këtë aktivitet që quhet Shkodra Summer Cup 2023. Çfarë emocionesh keni përjetuar? Faleminderit shumë për mundësinë më së fare që na ka dhënë. Faleminderoj shumë organizatorët e vendit që na ka thirrë, por mirë po ne këtu përfaqësojmë vetëm, nuk e përfaqësojmë futbollin e Kosovës ose arbitrat e Kosovës. Kemi pasur një eksperiencë shumë të bukur, por mua është hera por që marr pjesë me këtë eventi, por mua ka qenë një eksperiencë shumë e bukur, kemi kaluar shumë mirë këto 3 ditë që kemi qenë këtu. Ka pasur ekipe të bukura, kemi pa futboll të bukur, kemi kaluar me një fjalë shumë mirë. Rivaliteti i ekipeve ishte i fortë. Po, ka pasur rivalitetet bukura, kemi pa lojt bukur, si që thash edhe më herët. Ka pasur disa ekipe që kam pasur rivalitetet personale ndoshta, por gjithsesi kemi kalu mirë. Disa kanë marrë në mënyrë miqësore, disa në mënyrë më rivale, por gjithsesi kemi kalu shumë mirë. Keni provuar eksperiencën e parë, do t'jeni pranishëm sërish në aktivitetet tila? Po shpresoj që t'jemi pranishëm për sërish, unë jam një refer i ri, cili sa kam fillu karierën si refer, dhe po shpresoj me pasur sa më shumë kësi eksperiencat e tila. Faleminderit dhe suksese.